Jo, në fakt, un jam një banor i kësaj zone dhe, historikisht kam ngritur disa çështje që kanë pasur lidhje me sëmundjet gjenetikisht transmetueshme apo me një vorbull mjergulle që ngrihi këtu në qytetin e Poliçanit për shkak të lëndëve toksike që është punuar. Dhe të paktën 70% e tyre punojësve në fakt që kanë punuar historikisht në zinë e Poliçanit, që kanë punuar në shkrirjen e plumbit, kam punuar në zonën C ku është punuar me lëndë iniciale si cianuri, mërkuri apo dhe lëndë të tjera të rrezikshme me barutin. Sot në fakt kam mbushur varrezat fatkeqësisht dy varrezat e qytetit Poliçanit dhe shumë prej tyre në fakt nuk jetojnë më për shkak sepse ata kishin një trajtim të veçantë në kohën njëherë në muaj shkonin në spital ushtarak që në Poliçani. Ka persona që vuajn sot në fakt nuk përbën ndonjë rrezikshmëri të madhe kombinati mekanik i Poliçanit për shkak sepse duhet të rikujtojmë që kthehemi në vitin 2012 kur Departamenti Amerikan i Shtetit hodhi të paktën mbi 10 milion dollar për demontimin e municioneve të tepërta kur ndodhi edhe tragjedia Gërdecit këtu në Poliçan. Në fakt rinisi puna për të shkatëruar të gjitha ato materiale që u prodhuan këtu. Në fakt dhe këtu siguria është shumë është maksimale dhe nuk është se ka përbërë rrezik më shumë, por në fakt qyteti Poliçanit ka qenë i lidhur me këtë uzinë. Sot këtu ka papunësi, njerëzit ka qenë lidhur me atë, kështu që për ta ka qenë dritë e syve kjo kombinatë dhe kam parë mënyra të ndryshme për ta kthyer në një ndërmarrje mekanike, por nuk ka pasur mundësi në fakt për të bërë kjo. Por në niveli sigurisë, kuzina ka një largësi shumë të madhe nga qyteti dhe nuk përbën ndonjë siguri për shkak sepse lëndët kimike që kanë qenë të rrezikshme në fakt aty janë larguar prej kohësh.